Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianec. Në tregun e frutaperimeve në Durrës, çmimet vijojnë të rriten në mënyrë të vazhdueshme. Një vëzhgim i realizuar nga televizioni Adrianec zbulon faktin se çmimi i disa prej perimeve ka kapur rekorde historike. Disi më arsyeshme paraqitet situata sa i përket frutave. Këto të fundit kanë çmime më të ulta pasi ende në treg gjenden sasi të konsiderueshme të prodhimit vendas. Shtrëntimi i perimeve në tregun e Durrësit ka kapur nivelet më të larta të stinës. Shumë prej perimeve bazë nuk gjenden më lirë se 300 lekë të reja për kilogram. Kjo për faktin se në këtë stinë perimet kanë hyrë thuajse totalisht në nënvarsinë e plotë të importit, pasi fermeri vendas ka shterur sasinë e prodhuar. Pak sa më e favorshme duket situata për frutat, çmimi të cilave është deri diku i pranueshëm, për vetë faktin se ende ndodhen në shitje prodhimet e fermerëve shqiptar. Përballë këtij realiteti, konsumatorët shprehen të pakënaqur. Kjo nisur edhe nga të ardhurat e pakta të familjeve shqiptare. Çmimet janë altë. Është më shtrenjtë kosto jetesë. Po më shtrenjtë normale se për sa marrin 100 sa mijë lekë pension, ma llogarit. Janë stratosfera janë shumë shtrenjta. Cilat janë ato artikuj që janë papërballueshëm sipas jush? Specat, kastravecat, domatët, çfarë tjetër? Lulështrohet, patlizonet, ushqimet e përditshme, kështu që sa ka shkuar kilogrami i tyre? Një kilo speca kushton 3000 lekë. Kilo patlizonet 3000 lekë. Tu vëllë janë lirë, karrotat janë lirë. Edhe mollët, perimet janë lirë. Sa ka lirë mama? Edhe rrushi. Rrushi është 5000 lekë që janë ajo. Janë shumë shtrenjtë çmimet. Kto janë, nuk kemi çfarë të bëjmë. Janë çik tharta. Çmimet apo frutat? Jo, frutat janë tëmbla, por çmimet janë tharta. Shtrenjtja, po me pagën që marrin këtu, gjërat janë shumë të shtrenjta. Sipas specialistëve, e njëjta situatë do të vijojë deri në muajin prill, pas të cilit do të ketë ulje çmimesh, efekt ky i prodhimeve vendase në stilin e pranverës. Siguria rrugore dhe edukimi përdoruesve të rrugës për domosdoshmërinë e respektimit të rregullave të qarkullimit do të jetë objektivi i një projekti që do të financohet nga Bashkimi Evropian. Në qendër të projektit do të jenë të rinjtë shkollave të mesme të qytetit të Durrësit, të cilët sot u mblodhën në një aktivitet ku merrnin pjesë ambasadorja e Bashkimit Evropian në vendin ton Ramona Vlahutin dhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Ndërgjegjësimi i qytetarëve dhe i të rinjve për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Kjo ka qenë tema e projektit që nisi të jetësohet sot në qytetin e Durrësit, me pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë të Ministrisë së Brendshme, pushtetit vendor dhe partnerëve ndërkombëtar. Me pjesëmarrjen e nxënësve nga shkolla të mesme të qytetit bregdetar, është prezantuar një projekt i cili ka në thelb ndërgjegjësimin e shoqërisë për sigurinë rrugore dhe zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Ambasadorja e Bashkimit Evropian në vendin tonë, Romana Vlahutin, në përshëndetjen para të rinjve është shprehur se mesazhi i saj për ta ishte zbatimi i rregullave të qarkullimit rrugor, si një treguesi për kujdesjes ndaj vetes dhe të tjerëve. The second way to do it is by education. Educating and explaining. Mënyra e dytë për ta bërë këtë është ajo përmes edukimit. Ne duhet të dimë dhe të shpjegojmë të tjerëve se si duhet të sillemi në rrugë, se si duhet të mbrojmë veten dhe të tjerët. Rrugët janë vende publike dhe ne duhet të tregojmë më shumë respekt për të tjerët kur jemi në vende publike dhe kjo është edhe më e rëndësishme në rrugë ku qarkullojnë automjetet. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është shprehur se është mjaft e rëndësishme të edukojmë përdoruesit e rrugës, drejtuesit e automjeteve dhe kalimtarët, pasi numri i personave që humbin jetën në aksidente rrugore është dy herë më i lartë se sa i ngjarjeve kriminale. Po kjo është një nga ato takime ku unë besoj, është shumë e rëndësishme të fillojmë të gjithë, secili nga vete dhe pastaj kolektivisht, të mendojmë si ta bëjmë vendin ku jetojmë shumë më të sigurt. Unë nuk dua t'ju mërzis me shifra apo me statistika, po mjafton t'ju them që kemi thuaj se dyfishin e jetëve të humbura në Shqipëri nga aksidentet rrugore krahasuar me ngjarje kriminale. Është shifër domethënëse, për më tepër,
krahasuar me pasqyrën që i tregoj njëri tjetrit, apo publikut në tërsi, në raport me sjelljen në rrugë. Dhe unë nuk besoj, ka shembull më të mirë të mungesës të emancipimit, të edukatës dhe të respektimit të rregullave, të respektimit të ligjit, se sa rëmuja dhe kaosi në rrugët e Shqipërisë. Më pas, takimi ka vijuar me shfaqjen e filmit dokumentar Evropa e Re dhe diskutime mes të pranishmëve dhe përfaqësuesve të programit Pameka 4 si organizator të këtij aktiviteti. Integrimi në Bashkimin Evropian është para së gjithash integrimi kulturave dhe rritje bashkëpunimit mes popujve të tjerë të Europës. Ky është edhe qëllimi i Aleancës Franceze, një iniciativë kjo që synon rritjen e bashkëveprimit të popujve të tjerë me Francën. Tashmë dihet tradita e mire e vendit tonë në mbështetje të frankofonisë, gjë e cila ka sjellë edhe hapjen e zyrave të Aleancës Franceze në qytetin e Durrësit. Me këtë rast i pranishëm ishte edhe ambasadori francez në vendin tonë, Bernard Fitoussi. Për hapje e kulturës frankofone. Ky ka qenë qëllimi i takimit të kryer sot në zyrat e Aleancës Franceze në Durrës. Kjo zyrë e cila drejtohet nga Aleanca Franceze e Francës, ka rreth 5 vite që është hapur në qytetin tonë. Ambasadori francez Bernard Fitoussi, prezent në këtë takim, ka shprehur idetë e tij në lidhje me përparësitë që ka mësimi i gjuhës frënke. Alors tout d'abord, je suis surpris de constater que le français est en train de reprendre des forces en Albanie. Jam i surprizuar që konstatoj që në Shqipëri frëngjishtja po rimerr forca. Nos alliances françaises sont pleines de jeunes qui veulent apprendre le français. Aleancat franceze janë plot me të rinj që dëshirojnë të mësojnë gjuhën frënke. Dans les écoles d'hôtellerie et de tourisme, nombreux sont les élèves qui veulent apprendre le français. Në shkollat e hotelerit turizmit të shumtë janë të rinj të cilët mësojnë gjuhën frënke. Parce que le français est bien sûr une langue de culture, une langue qui est implantée en Albanie depuis de très nombreuses années. Pasi frëngjishtja është një gjuhë e kulturës dhe e vendosur në Shqipëri prej shumë vitesh. Mais aussi maintenant une langue qui va apporter à l'Albanie toutes les ressources dont elle a besoin pour s'ouvrir vers l'Europe. Edhe ndërkohë është një gjuhë e cila do t'i japë Shqipërisë të gjitha burimet për të hapur Shqipërinë drejt botës, drejt Evropës. Drejtoresha ekzekutive e Aleancës Franceze Genciana Çako shpreh se kjo zyrë shërben veç për hapjes së kulturës frënke dhe mësimin e saj, por edhe për ata të cilët duan të studiojnë në universitetet franceze dhe të vendeve frëngjisht fodëlse të botës. Në Shqipëri funksionojnë 4 aleanca franceze deri tani dhe ajo çfarë është risi për qytetin tonë është fakti që për herë të parë pas shumë vitesh po mendohet hapja një aleance të re franceze dhe pikërisht në qytetin tonë. Vizita e ambasadorit francez konsiston pikërisht në këtë qëllim. Shndërrimin e antenës aleancës franceze të Durrësit po varur nga Tirana, në një antenë, në një aleancë franceze të mirëfillt, që do t'i shërbejë të gjithë të rinjve, të gjithë interesuarve dhe për hapjes e zhvillimit kulturës franceze, sikurse edhe bashkëpunimit mes dy vendeve. 40 është numri i shkollave në qarkun e Durrësit që frekuentojnë gjuhën frënke. Në zyrat e kësaj aleance funksionojnë 10 grupe me mësues të diplomuar në gjuhën frënke, por nuk mungojnë edhe mësues francez. Numri i personave që kanë frekuentuar këtë zyrë, që nga periudha e hapjes së saj është 250. Individ të cilët kanë dhënë provimin DELF B2, nivel gjuhë i njohur në 170 vende të botës. Vitet e fundit, vjet re një interesim në rritjen e nxënësve dursak për të mësuar frëngjishtën, gjuhë e cila i mundëson akses në tregun evropian të punës. Do të vijmë tashmë me një informacion nga sporti. Ekipi futbollit i Teutës së Durrësit nesër udhëton drejt Kuksit ku do të zhvillojë një ndeshje vendimtare për të ardhmen e tij. Teuta është duke përjetuar një situatë vështirë ku gjatë ndeshjeve të fundit ka regjistruar vetëm humbje, ndërkohë Kuksi kryeson bindshëm tabelën e renditjes. Teuta pretendon të marrë një rezultat sa më pozitiv në Kukës me qëllim që t'i largohet fundit të tabelës. Këtë të mërkur, Superliga Shqiptare luan javën e 25 të saj, ku Teutën e pret një transfer të vështirë, teksa do të përballet me Kuksin kryesues. Përballja me Kuksin vjen në një moment të vështirë për skuadrën dursake, nisur kjo jo vetëm nga pozicioni aktual që mbajnë skuadrat në klasifikim, ku Kuksi është në krye dhe Teuta renditet mes tre skuadrave të fundit,
por edhe nga rezultatet e dopta që ka regjistruar ekipi dursak në 6 javët e para të fazës së dytë të kampionatit, duke arritur 5 humbje dhe 1 fitore me 1 gol avarazh negativ, 5 gola të shënuar dhe 8 të pësuar. Teuta vjen në këtë ndeshje pas humbjes 0-1 me Skënderbeun në Nikodovana, ndërsa Kuksi pas barazimit 2-2 në Fier me Apolonin. Bruno Dita, një prej lojtarëve më në formë të momentit tek Teuta, në një prononcim për Adrianet, flet për momentin e vështirë që kalon skuadra dhe synimet për sfidën e radhës. Po, është e vërtet që loj po krijojmë raste. Në jetë duhet edhe fati me vete, ta kena këto neshët e fundit se kemi pat. Shpresojmë neshën vazhdim të kemi dhe fatin. Shpresojmë se dhe dalim nga këtë gjendje. Si është situata brenda ekipit, pra atmosfera e përgjithshme në ekip? Normalisht me këto neshët e fundit, si ka rënë besimi, po me shokët shkojmë mirë. Jemi grup, do më thonë, bashkë kemi qënë që jemi më fund këtë gjëndë, bashkë dhe nëzjerim skuadrë. Po javim maksimumin, gjotë din servitja, do dalim nga këtë gjëndë shumë shpejtë. Nesër është ndeshja me Kuksin, është skuadra që kryeson kampionatin. Si po e përgatisni këtë ndeshje dhe cilat janë objektivat e Teutës për këtë përballje? Është ndeshje vështirë, normalisht, i luajmë Kukës, tifozëria atje është e zjarrt. Shpresojmë pak të mos dalim pa pikë, të gjendje që jemi në pak të mos dalim pa pikë, do jetë minimale, besoj, pika atje. Pasaj, po ishe përfitore, shumë mirë, do jetë takoma dhe më mirë. Po shpresojmë mos dalim pa pikë. Në këtë sfidë për ballë Kuksit, Teuta vjen me 3 mungesa të rëndësishme, ku Ahmataj dhe Rustem Hoxha janë të dëmtuar, ndërsa Julian Brahja i pezulluar pas kartonit të kuq të marrë në ndeshjen e fundit ndaj Skënderbeut. Mungesat e rëndësishme në repartin e mbrojtjes do të mbulohen nga Erand Hoxha dhe Stafa, që me shumë gjas pritet të jenë titular në këtë ndeshje. Sfida midis Kuksit dhe Teutës do të zhvillohet nesër në orën 14 në stadiumin Zeqyri Meri, ndërkohë që kryendeshja e kësaj jave do të jetë ajo që do të luhet në Korç, me Skënderbeut, Vendas dhe Tiranës. Teuta e Durrësit vjen për pjekjet e veta për të ruajtur traditën e mirë në sportin e boksit. Të gjitha ekipet e grup moshave janë në fazën përgatitore për të marrë pjesë në kampionatin kombëtar, ku ekipet e Durrësit synojnë marrjen e titullit kampion. Megjithatë, përgatitjet janë vënë në vështirësi nga vonesat në përcaktimin e kalendarit të këtij aktiviteti nga ana e Federatës Shqiptare të Boksit. Palestra e boksit në ish-parkun sportiv në Durrës zhurmon çdo ditë nga stërvitja me orare të ndryshme të gjitha grup moshave, nga më të vegjlit deri tek të rriturit. Kryetarineri i Teutës, Jani Jano, shprehet se stërvitja me të gjitha grup moshat vijon normalisht dhe me përkushtim, por shqetësim mbetet mos zbardhja ende e kalendarit të aktiviteteve zyrtare të këtij viti nga ana e Federatës Shqiptare të Boksit. Stërvitjet në palestrën e boksit Teuta vazhdojnë rregullisht. Ne jemi mjaft të kënaqur me pjesëmarrjen, mjaft u them që oraret janë 4 dhe në të gjitha grup moshat variojnë mbi 15-20 sportistë. Një problematik lidhur me këtë vit është mungesa e zbardhjes datave të kampionateve, gjë që na vështirëson punën, pasi programimi i stërvitjes bazohet gjithmonë lidhur me datën e kampionateve. Megjithatë, mund të them se stërvitjet janë një pikë shumë të mirë, sidomos me grupin e 16 vjeçarëve, ku ne kemi një pjesëmarrje mjaft e gjerë dhe si vjet pretendojmë mjaft fort për titullin e kampionit. Ndoshta nëse do na krijojnë mundësi do ta kërkojmë kampionatin të zhvillohet në qytetin e Durrësit, pasi ka disa vite që nuk zhvillohet, për të arritur një sukses brenda në këtë qytet kaq historik lidhur me sportin e boksit. Duke përfshirë të gjitha grup moshat, aktualisht me Teutën stërviten rreth 30 boksier, pjesëmarrës në aktivitete zyrtare të vitit e kaluar, ku disa prej tyre arritën të shpalleshin kampion kombëtar në grup moshat të ndryshme, si Klevis Vrapi, kampion për të rritur, Ardit Murja, kampion me të rinjt, dhe Ardit Boriqi, kampion për moshat 16 vjeçare.
Partia Demokratike ka bërë të ditur se do të kërkojë një mocion për shkarkimin e kryetarit të kuvendit pas deklaratave të një dite më parë të deputetit Tom Doshi. Vendimin e ka bërë të njohur kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë bledjes së grupit kuvendor. Sot është një ditë e zezë për demokracinë, ka thënë Basha. Kryetari i kuvendit është nën akuzë si porositës për vrasjen e dy deputetëve. Ndërkohë, kreu i demokratëve ka shtuar se me largimin e deputetit Tom Doshi, Rama pretendon se ka nisur procesin e dekriminalizimit, por si pas Bashës, kjo nuk është as pak e vërtet. Ka lajme të këqija për vendin dhe për këdo që shpresonte se ishte një ëndër e keqe ajo që pa ndje. Por është realitet, është një ditë e zezë për demokracinë. Kryetari i kuvendit është në akuzë për porositjen e vrasjes së dy deputetëve. Kryeministri është në akuzë se ka djeni prej 5 muajsh për këtë skenar. Nuk dihet më ku është kufiri ndarës në këtë binom kriminal. Kush është autori dhe kush është bashkëpunëtori? Kush është porositësi dhe kush është dëshmitari? Në vitin 2015, 25 vite pas hapjes Shqipërisë, pas nisjes rrugtimit evropian, gjendemi para këtij realiteti tronditës, të kthyer mbrapsht në parametrat e republikave të dështuara kriminale, ku dy personat që qeverisin vendin janë zhytur në bëmat më të errëta në skenare vrasjesh që vijnë pas pazareve të prishura për trafiqe, ushtrim influence, për përfitime të paligjshme financiare. Tani që bomba ka shpërthyer dhe ujërat më të ndotura të kanaleve të mazhërancës po vërsojnë në sytë e të gjithëve, duke nxjerr faqe botës lumin e krimit dhe përlyerjes më të fliqur të dy kokave të pushtetit dhe gjithë klaneve të tyre, të dy aktorët kryesor, Ilir Meta dhe Edi Rama, po rreken të fshihen. Po rreken të krijojnë alibi, të dalin të pastër nga kjo histori. Ilir Meta sot duhet deklaronte vetëm një gjë. Dorëheqjen si kryetar kuvendi dhe dorëzimin para drejtësisë deri në hetimin e plot të ngjarjes. Sot, Ilir Meta duhet ishte para drejtësisë duke ju nënshtruar procedurave të hetimit. Në vend që të trokiste në dyert e prokurorisë, sepse është nën akuzën më të rëndë të 25 viteve politik, del e kapardiset para kamerave dhe synon të krijojë mjegull me deklarata të rreme dhe kriminale, akuzat mira kundër opozitës. Çdo i dëshpëruar, kur gjendet para akuzave të përbindshme të kësaj natyre, se ka porositur dhe para paguar vrasjen e dy deputetëve, do të fliste për qartë e do të bënte gjeste dëshpëruara irracionale. Por kjo nuk ka për ta shpëtuar Ilir Metën. Ai duhet t'jap dorëheqje një orë më parë të vihet në dispozicion të prokurorisë aty ku e ka vendin, që nga dje në orën 2. Asnjë qytetar i vendit nuk e njeh më për kryetar kuvendi. Asnjë qytetar i vendit nuk mund të pranojë të ketë në kryet institucionit më të rëndësishëm kushtetues një të akuzuar për dy vrasje. Koka tjetër e këtij binomi kriminal, Edi Rama, në vend që të shkojnë prokurori të paktën në cilësinë e dëshmitarit në krim, sepse edhe vetë ka pranuar se është ndjeni prej 5 muajsh të kësaj skeme vrasëse, thret prokurorin në zyrë. Është ai që duhet shkojnë në zyrën e prokurorit dhe dëshmoj çfarë di për planifikimin e vrasjes së dy deputetëve të kuvendit Shqipërisë. Alibia Edi Ramës nisi që dje, në fabrikimin e disa tezave për mes medias, si kur gjoja pas ka nisur dekriminalizimin partinë e ti me përjashtimin e deputetit akuzues. Por gjithë e pamë, sa ajo që fardeshi Edi Ramës bënte ishte një pajtim, një pakt i ri, një mbyllje e sapave pra bashkë e kundërta e dekriminalizimit. A i dërgoj emisarin Kokdhima për negociata dhe dështoj. A i dërgoj më pas emisarin Tahiri për negociata dhe sërish dështoj. Çfarë është e gjithë kjo? Asgjë tjetër. Vese një lojë kumbaresh që përplasen me njëri tjetrin se kujt do t'ja puthin dorën. Don Ramës apo Don Metës. Asgjë tjetër nuk është kjo dhe këtë e kanë kuptuar të gjithë qytetarët e vendit. Ky teatr po luhet me interesat e vendit.
e qytetit e Elbasanit në bashkëpunim me grupet të ndryshme të shoqërisë civile kanë organizuar një marshim sensibilizues për rritjen e sigurisë në rrugë, duke bërë thirrje drejtuesve të automjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit dhe të mos kalojnë limitet e shpejtësisë. Të rinjtu kanë kujtuar përdoruesve të rrugës se gjëja më e rëndësishme e njeriu është jeta. Të rinjtë e qytetit zhvillua një tubim sensibilizues në qendër të qytetit nën moton, të japim një minut ko. Tubimi ishte aktiviteti përmbyllës i një sër aktivitetesh sensibilizuese të zhvilluara në shkollat e qytetit, që ka pasur në fokus siguri në rrugë dhe ofrimin e ndihmës së parë. Ky është një projekt i shoqatës për një Shqipëri të shëndetshme në partneritet me një shoqat tjetër, Vizion. Projekti vjen në fokus të aktiviteteve të vazhdueshme në kuadër të policimit në komunitet. Përvajsuesja e shoqatës tjetër Vizion, Diana Kasa, tha se është mjaft e rëndësishme që të ofrojmë kontributin tonë në drejtim të sigurisë publike, pasi numri më i madh i aksidenteve dhe viktimave regjistrohen në rrugë. Sot ky tubim demonstrues në rrugët e qytetit Elbasanit zhvillohet në kuadër të programit policimi në komunitet, siguria rrugore dhe të rinjt. Ne duam që është një projekt që është iniciuar nga Shoqata për një Shqipëri të shëndetshme në partneritet me shoqatën tjetër Vizion. Realizohet me pjesëmarrjen e nxënësve të shkollave të mesme Mahir Domi, Kostadin Kristoforidhi, Luiç Gurakuqi, Naim Frashëri. Dhe normalisht pas një serie trajnimesh edukuese nëpër këto shkolla, ne donim që t'japim mesazhin për të gjithë qytetarët e Elbasanit dhe jo vetëm qytetarët, drejtuesit e makinave, komsorët, që është më mirë që ashtu siç thotë dhe mesazhi i banerit të japim një minutë kohë nga jeta jon dhe të ngadalsojmë shpejtësinë, të jemi të kujdesshëm në rrugë dhe të dhurojmë gjak atje ku duhet dhe jo të dhurojmë gjak në rrugë. Me pankarta në duar dhe me mesazhe sensibilizuese, të pranishmit e nisën marshimin në qendër të qytetit dhe vijuan rrugëtimin e tyre në drejtim të rrugicave të lagjeve. Respektimi i standardeve të higjienës në tregjet e mishit mbetet një nga detyrat kryesore të autoritetit kombëtar të ushqimit. Në qarkun e Elbasanit operojnë më shumë se 10 tregje të tilla, të hapura, të cilat janë bërë shpesh objekti kontrolleve të herpashershme. Ligji ngarkon njësitë e qeverisjes vendore që të garantojnë përmbushjen e standardeve dhe deri tani pjesa më e madhe e tregjeve janë rikonstruktuar plotësisht. Në qarkun e Elbasanit funksionojnë 10 tregje të hapura për therrjen dhe tregtimin e mishit, nisur nga urdhëresat e fundit të qeverisë për mirë funksionimin e tyre, nga në higjienën sanitare njësitë vendore, kanë urdhëruar dhe mbajnë gjithmonë në vëzhgim tregtarët e mishit për të krijuar kushte higjienike sa më optimale. Kjo do thotë që në çdo treg të ketë ujë të bollshëm, vend të caktuar për depozitimin e mbetjeve nga therrjet e baktive, banaksi dhe ambiente të veshura me pllaka të bardha. Sipas Firdus Kurti, specialist pranë sektorit të produkteve me origjinë shtatzore në AKU Elbasan, njësitë vendore po e realizojnë këtë rekomandim dhe si janë vetë ato që po e mbajnë situatën nën kontroll. Tregjet të hapura në qarkun e Elbasanit, që janë aktiv për momentin, janë 10 tregje të hapura, ka qenë problematike. Në të shkuarën, bëhet fjalë për arsye sepse në këto tregje, përveç produkteve të tjera që shiteshin dhe shiten edhe produkte me origjinë shtatzore, aty thereshin kafsh, tregtoshin në mënyrë të hapur, në mjedis të hapur, gjë që kjo punë ka marrë fund, domethënë, nga autoriteti kombëtar i ushqimit, rajoni Elbasan, janë marrë të gjitha masat që këto tregje të mbyllen në këtë drejtim. I vetmi treg që është që punon, funksionon për momentin është tregu i komunës Gostim, është treg goxha i madh, aty janë marrë masa që ky treg të plotësojë disa kritere, disa kushte higjienike që i kërkon ligji. Veterineri i pushtetit vendor është në krye të punës në ato orë që bëhet tregu i kësaj komune, kurse për të tjerat nuk kemi pas asnjë problematike. Nga në tjetër edhe vetë veterinerët e njësive vendore shprejnë se mbajtja nën kontrol e tregjeve për higjienën është një garanci për shëndetin e konsumatorve. Pas reformës territoriale, AKU do të përballet me një problem tepër të madh, me shtrirjen e madhe që do të kenë bashkitë reja, u kërkohet që të kenë vetëm një thertore publike, gjë që për momentin është tepër e vështirë për të realizuar. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Bashkia e Barit me qëllim zgjidhjen e problemit të trafikut të rënduar në qendër të qytetit, por edhe të mungesës së hapësirave për parkim, planifikon të zbatojë një projekt i cili parashikon përdorimin e automjeteve me qira. Projekti që është aplikuar me sukses në disa qytete italiane, do të pezullojë qarkullimin në sheshet e qytetit, duke nxitur kështu përdorimin e automjeteve me qira që do të vijë në dispozicion nga vetë Bashkia e Barit.
Bashkia e Barit ka vendosur të aplikoj një zgjidhje të veçantë për problemin e trafikut në zonat qendrore të qytetit, zgjidhje kjo që do të ndihmoj edhe në uljen e nivelit të ndotjes së midisit. E para, bashkia synon të pezulloj qarkullimin automjeteve nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 18 në të gjitha sheshet dhe zonat e tjera muzeale të Barit. Ndërkohë, për të mos penguar lëvizjen e njerëzve, ata mund të bëjnë këtë përmes makinave që do t'i marrin me qira me tarifë shumë të lëvizshme. Vetë bashkia e Barit do të vërë në dispozicion 500 automjete, të cilat do të qëndrojnë në vendet e posaçme. Njerëzit, duke i prenotuar ato me anë të një mesazhi telefonik, mund t'i marrin ato makina e t'i përdorin duke i lënë më pas në një nga vendet e caktuara. Në momentin që ato lihen, dikush tjetër i merr kështu me radhë duke krijuar një infrastrukturë të plotë për lëvizjen e njerëzve. Zgjidhje të tilla janë aplikuar në Romë në disa nga qytetet e veriut të Italisë, por kurrë në rajonet jugore të vendit. Bari do të jetë i pari dhe pas përfundimit të procedurave të prokurimit të këtij shërbimi, periudha e provës do të jetë 4 muaj. Gjatë kësaj kohe prej 4 muajsh, e cila me shumë mundësi mund të fillojë që në muajin maj, bashkia e Barit do të shohë nëse kjo është një zgjidhje e cila do të pranohet nga njerëzit. Në rast se po, shërbimi do të zgjatet. Qëllimi i bashkisë së Barit është që sheshet e qyteteve t'i kthejë në zona më miqësore për këmbësorët, të ulë nivelin e ndotjes nga automjetet, si edhe të zgjidhë në mënyrë efektive transportin e njerëzve në qendër të qytetit. Dhjetra mira njerëz përfshirë dhe figurat kryesore të opozitës në Rusi kanë marrë pjesë në funeralin e liderit të vrarë Boris Nemtsov. Ndërkohë pavarësisht se kanë kaluar disa ditë që nga atentati ndaj kundështarit më të fortë të presidentit Vladimir Putin, autoritetet ruse ende nuk kanë mundur të zbardhin këtë ngjarje, e cila është dënuar nga e gjithë bota. Deri më tani akuzuari kryesor i cili mendohet se ka nxitur këtë vrasje është vetë presidenti Putin, akuzë të cilën Kremlini e ka hedhur poshtë. Është përcjell për në banesën e fundit lideri opozitës ruse Nemtsov, familjar, miq, politikan rus dhe europian i dhan lamtumirën e fundit politikanit, i cili u vra të premten e kaluar në një atentat në qendër të Moskës. Homazhet për Nemtsov u mbajtën në qendrën Sakharov, ku ishin të pranishëm edhe dy zëvendës kryeministra të rus dhe ish kryeministri Kasianov, por lideri kryesor i opozitës Aleksej Navalni dhe disa politikanë europian nuk u lejuan të merrnin pjesë në ceremoni. Është menduar që trupi i tij të pret në një varrez në periferi të Moskës, aty ku ndodhet edhe gazetarja investigative Anna Politovskaja, e vrarë në vitin 2006. Ndërkohë ende nuk është zbardhur asgjë lidhur me vrasjen e tij dhe asnjë autor nuk është ndaluar. A u ekzekutua Nemtsov për shkak të kundërshtimit të politikave të presidentit Putin dhe përfshirjes së Rusisë në luftën në Ukrainë, për shkak të përpjekjeve të tij për të diskredituar liderët rus, për nxitjen e një rebelimi kundër tyre apo për shkak të ndonjë konflikti tjetër. Zëdhënësi i presidentit Putin, Peskov, bëri me dije se Kremlini nuk është përfshirë në vrasje, por edhe nëse pranohet mundësia që Kremlini mund të vrasë disidentët, pyetja që shtrohet është se pse zgjodhin Nemtsov dhe jo një tjetër më të ri dhe një figurë edhe më të rrezikshme opozitare si Aleksej Navalni, që organizoi protestat më të rëndësishme kundër Putin në vitet 2011-2012. Një tjetër pikpyetje është se si është e mundur që ngjarja ndodhi pranë mureve të Kremlinit, të rrethuar me kamera sigurie, por nuk ka pamje të dalluesh me qartë të vrasësve të ti. A mund të jetë kryer vrasja nga ultranacionalist rus me lidhje me shërbimet e sigurisë që e kanë ekzekutuar atë për të paralajmëruar Putin të mos të rriqet nga konflikti me Ukrainën? Sipas një burimi policor, hetuesit janë të sigurt vetëm për diçka, që vrasësit nuk kanë qenë profesionist dhe se plumbat e përdorur ishin të vjetër. Një tjetër pikpyetje është se cilët e urrenin Nemtsov deri në atë pikë sa ta zhduknin. Ishin rusët që nuk pranonin pikpamjet e tij liberale dhe kundër shtimin dhe luftës në Ukrainë, një çështje shenjtë për shumë nacionalist. Një tjetër teori e Komisionit Hetimor të ngritur për vrasjen është se vrasësit mund të kenë qenë ekstremist islamik, të nxitur nga qëndrimi i tij ndaj masakrës në revistën satirike Charlie Hebdo. Gjithashtu bëhet me dije se Nemtsov ishte përfshirë në një fushat antikorrupsioni në Jaroslav, një qytet jo shumë larg Moskës, dhe se kishte disa biznese atje. E dashura e tij, 23 vjeçaria, modelja ukrainase që ishte bashkë me të kur ajo qëllua, është shprehur se nuk ishte para asnjë person atë momente.
Ofensiva e forcave qeveritare irakene kundër shtetit islamik ka dhënë rezultatet e saj të para. Objektivi par i sulmit ka qenë qyteti i Tikritit dhe tashmë rrethinat e tij janë marrë nën kontroll nga forcat qeveritare. Ofensiva irakene është mbështetur nga ajri edhe nga vendet e tjera, pjesë të koalicionit ndërkombëtar kundër militantëve të shtetit islamik. Forcat qeveritare irakene bëjnë me dije se kanë rimar kontrollin e disa zonave përreth Tikritit, tërksa ofensiva e tyre për të marrë të gjithë qytetin nga duart e shtetit islamik vion ende. 30.000 trupa të qeverisë dhe disa të tjerë të milicive po sulmojnë në fronte të ndryshme, të mbështetur edhe nga sulmet ajrore irakene. Tikriti, i cili ndodhet në veri të kryeqytetit Bagdad, ra në duart e militantëve ekstremist që shorin e vitit të kaluar. Burimet të sigurisë deklarojnë se deri më tani janë rimar rrethet El Tin, pranë universitetit të qytetit në Verilindje dhe zona e Al Abeid në Perëndim. E ndërkaq nuk janë publikuar shumë detaje nga operacionet, por burimet të ushtrisë tan për mediat se 5 ushtar dhe 11 luftëtar të milicisë janë vrarë gjatë ofensivës. Në deklaratën e tyre, Pentagoni bëri me dije se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë ofruar mbështetje për operacionet, duke thënë se Iraku është vendi i tyre, kanë ushtrinë e tyre dhe lufta kundër Shtetit Islamik është e tyre. E ndërkaq nga ana tjetër, edhe Australia do dërgojë një shtesë prej 300 ushtarësh për të ndihmuar në stërvitjen e forcave irakene që luftojnë militantët e Shtetit Islamik. Lajmi u bë ditur nga kryeministri Tony Abbott. Ky vendim shënon fazën tjetër të kontributit të Australisë në koalicionin ndërkombëtar për të mposhtur kultin e vdekjes, Shtetin Islamik, tha Abbott. Kryeministri i Irakut Haider al-Abati deklaroi fillimin e operacionit të dielën vonë duke synuar që pas Tikritit të rimar Mosulin, qytetin e dytë më të madh në vend, i cili aktualisht qeveriset nga Shteti Islamik. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim në edicionet e ardhshme.